Jemi kthyer në studio Goxhaj, po flasim për konfliktin në lindjen e mesme pas sulmit që Irani zhvilloi sot në Izrael me raketa balistike. Çfarë mund të sjellë ky konflikt në lindjen e mesme për të gjithë botën, le të themi? Si mund të rezonoj pra ky konflikt? Çfarë mund të ndodhë? Nuk do të sjellë. Se pam çfarë ndryshoi konflikti lufta Rusi-Ukrainë. Nuk do të sjellë asgjë, nuk do ndryshoj asgjë, do vazhdojnë të jenë të njëjtat pole që përkrahin Izraelit, të njëjtat grupe që përkrahin Iranin, nuk do ketë asnjë ndryshim, nuk do të përshkallëzohet si konflikt, sepse edhe nuk mundet të përshkallëzohet, pasi Irani nuk mund ta përshkallëzojë më shumë të konflikt, për arsye se nuk ka kapacitetet të përballojë për përshkallëzimin e këtij konflikti, për arsye se në rast se do përshkallëzohet do të hynte në luftë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Irani nuk ka asnjë lloj interesi të përplaset me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është Izraeli ai që ka interes ta përshkallëzojë konfliktin, që të futet Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe regjimin Iran të ndryshojë dhe të shkatërrojë totalisht Irani. Prandaj që nuk do sjellë asnjë iranianët, do vazhdojnë këto goditje me njëri tjetrin kështu në largësi, pra si puna atyre grave që zihen në largësi dhe bërtasin njëra tjetrën se të tjerët i mbajnë, që se po t'i lëmë ta do përshkallëzojnë, por nuk ka për të pasur asnjë lloj përshkallëzimi, asnjë lloj ndryshimi tjetër. Do të apsojnë të veçlit, pra do të apsojë Hezbollahu, Hamasi, që janë kryesorët aty. Këta dy do të apsojnë. Pra libanezët dhe palestinezët janë ata cilët do të apsojnë këtë përplasje në distancë të këtyre dy fuqive rajonale, se për çfarë janë të dyja fuqi rajonale? Pra përplasje në distancë të këtyre dy fuqive do të apsojnë libanezët dhe palestinezët. Dhe pjesërisht edhe Siria tek këtu. Popullata civile e ke fjalën. Popullata po popullatën civile po flasim për ata që janë ushtarak, për ata e kanë marrë parasysh të rrisku parasysh dhe ata shikojtë, këto janë organizata religjioze, në organizatat religjioze në rast se vret armikun i e fituar, në rast se të vret armiku prapë i e fituar, sepse e kthyer martir. Pra nuk ka humbje për ta. Që janë pjesëtar të organizatave. Humbja ekziston te popullata civile, e cila nuk e ka për llogaritur. Peqa, ta dëgjoj mendimin e gjithëve. Nuk shoh potencial të përshkallëzimit për shkak se shpërndarja e fuqisë është krejtësisht asimetrike, qoftë në raportin e drejtë për drejtë ndërmjet Izraelit dhe Iranit. Por, kur i shton këti ekuacioni dhe fuqinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës, atëherë është pothuajse krejtësisht e pamundur që të ketë një përshkallëzim. Të vetmi që mund ta përshkallëzojnë situatën, nëse do të kenë një interes